Kushtimisht, po e marrim që se dihet si mision, 4 vjeçar, mandej nëse bëhet edhe tjetri 4, Unë s'kisha thonë nëse bëhet, më thëmë bëhet. Se po, jo, unë po them tash kushtimisht, se po më vjen një përgjigje. Për shembull, nëse s'bohet, a mbetet ky veç një mision që duhesh mu kthy në Londër, apo do mendon me vazhdu me jetu në Prishtinë? Unë gjithmonë kam qenë, po them edhe gjatë kohës time në Britani, kjo ndoshta nuk është vetëm një çështje e imja, po e gjithë diasporës mendoj. Gjithmonë na mendojmë për vendin tonë, për ku kemi lind, ku jemi rritë edhe me i dhonë mrapa. Unë atëherë, po them, në bazë të projekteve që kemi pas, kompanive të mia, e kemi shty proceset për me qitë në pa Prishtinën, Kosovën, edhe tash që jam këtu në shërbim të popullit tim, ndihemi përmbushur në atë aspekt se çdo ditë bën diçka, mundesh me bo diçka që ndryshon jetën e qytetarëve për të mirë. Edhe me shty proceset për.